27 vjeçarja sjell në jetë djalin që peshon më shumë se 6 kilogramë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një vajzë e re në Serbi ka sjell në jetë një djalë që peshon më shumë se 6 kilogramë. Lindur në datën 5 gusht në maternitetin e spitalit në Gornji Milanovac, foshnja ishte I gjatë 68 cm. Suzana Kuqina, 27 vjeçë nga Gornji Milanovac, është nëna e foshnjës, teksa specialistët e ginekologjisë dhe obstetrikës, Dr. Dragan Perishiq dhe Dr. Vladislav Vasiq, të cilët ndihmuan nënën të lindte, thonë se është një nga foshnjat më të mëdha që kanë parë në të gjithë karrierën e tyre mjekësore. Gruaja ka lindur me prerje cezariane. Ne e dinim që fëmia ishte I madh, por nuk e prisnim një fëmijë kaq të madh. Më e rëndësishmja është që gjithçka shkoi mirë dhe që nëna dhe foshnja janë mirë. Sipas kolegëve të mi më të vjetër, në maternitetin ton ky është foshnja më e madhe e lindur deri më tani. Më herët doktori Milorad Nikolić asistoi për një foshnjë me peshë rreth 6 kg, por ky është ende një rekord me një vogël për ne, sepse peshon 6420, ka thënë doktor Vasiq për Gminfo. Nëna ndihet mirë, edhe foshnja. Me qëra fjala, ky është fëmia I tretë për të. Nëse gjithçka shkon mirë, ajo do të dalë nga spitali për 5 ditë, thonë nga materniteti.